Uma absorção que o Brasil é usa para acontecer para passar vidas. Mandado que eu hoje a crise de tentador vítima só em comédia. Desde o presente, por chaneta, quando o presente é claro, o primeiro-ministro é deputado em conta de tentar. Unë kam shkruar dy fjalë të zgjata shumë, por po i lexoj këto fjalë edhe për efekt kohës. Po është 28 nëntori dhe duhet përmendur figura e shkruar 28 nëntori nga Gjergj Kasioti, Teri Lidhja, Kontarë, Tez Menqemani, e deri tek Anel Mashari, heroi më i madh i luftës fundit në shtetin e Kosovës. Kanë qenë qinda, kanë qenë mija dëshmorë që gjithën e kaluar tanë duftuar dhe kanë dhënë jetën në ndrimën dhe në mshenjën e 28 nëntorit. Kanë qenë miliona, kanë qenë 10 miliona shqiptarë që kanë jetuar në kushtet vështira në ndrimën e kësaj shenje, në ndrimën e këtij tamburi. Unë sot po të bëkoj një persona të shquar të asaj rezistencë shqepullore që qëtarëve. Të sëtë janë dalluar për faktin se janë thonë për të para qdo me thamë, para qdo presioni, në qdo kush e në qdo shqenë. Ata dy persona janë të baca atëm e të baca u, atëm dhe maqë e në shqenë kohë. Ata janë suësit ta. E pra, baca në temë dhe baca në temë, kur një tja të tishe nuk e kanë tonë për projektin kontarë, për qështën kontarë, edhe pse nuk kanë pasur mos fajtime, edhe pse nuk kanë pasur raste që tja të tyre nuk është të gjuar nga përfajsuet se tjerë faktore qëtarë, nga subjekte tjera të tjera. Pavarësisht mos fajtimeve, ata që mone kanë bërë vërgarë interesi kontarë dhe kur nuk kanë taj kundre interesi kontarë. U qimë do të shkruan dhe të kërëve në të një, se një politikë e cila mështetet ekskluzivisht dhe vetër në faktorët i jashtëm, në dërë të faktorët i përreqëm, nuk një këtjet asë një përbashët në popën Shqiptarë. E pra sot, ende ka nevojë që nga përcojnë faktorën e breqëm, për mes rritës, për mes shpeshimin dhe të rritë pashkonirën e subjekteve Shqiptarë, ku do është atë do? Ku do më ka Shqiptarë? Pashkonim dhe mirë të demokratizimit, në të mirë të zhvillimit ekonomik të qeqëror, por edhe për të luftuar pavlejësin, korupcionin e diskriminimit, e për po afruar më shpejt me Evropë. Fundja dhe të marrë si shembull kontarë të qeqësit, kur jemi bashkë, ecim më shpejt edhe drejt Evropës. Unë ju përgëzoj për bashkimin në forësat, kurëj që ty bashkim që po mirë sot, të rritët dhe të sjarohën e tjetë që të një faktorën që i kontribuën për përfajsimin edhe më të tijin të shqiptarëve në nashënë në rritët. Por edhe si kontribuën së të progresin e në sigurin në kësaj në rritët, të cilën ne si shqiptarë duhet të shumë sa më kratë në rrugës të demografikët të pro-evropianë e sa më darë në bikinat të qëtijin të darosa apo në biografikët. Edhe njëherë, unë juroj një gjithë shqiptarën që janë këtun dhe tokë e këtun mashtërime në rritur, por edhe në diaspore në gjitha troje komat, juroj një të zuar 28 nëntorit. Pa një të gjithë.